Nuk kam do. Po të kem dashur, nuk hyj dot live me ty. Ua, si bëjnë këto, nuk hy me femra. Po pse, qa ju bëjnë me ju hajmë? Ora, po të kem dashur, nuk hyj dot me ty. Pse bëhet shumë xheloze për mua? E po me fill, sa të foli pak me Aronin, se kom ma vetë serios. E edhe fill. Ik. A kusho? Ah, Krejta, fike cigaren. të? Ke vetim për na bllokon. Po na nini e përfon. Po na nini e... Po pse po na nini për audiencë? S'të kuptova. Na ulet audienca se live s'myllet. Po jam mërzit shumë me ty, o plak, me rob shtëpie. Ho, po është zotin e madh. E kam vendosur me ta thonë në live. Pa keni ra shumë, o? Ha? Po hajde, për çka e mërzit me mu? A di për mua bet si ta kom pason në WhatsApp për i Shkodran, shumë afër meje. Po të pa ta thonë, ai shoku jot, ai tjetri, mos e moment? Jo, rëp t'jo. Shkodran, afër teje? Allah, mu më ka marrë shok në telefon, që ti, para do kosh, i ki e hu ati lek për mu. Trosh. Me tra aty une? Ha. Shkodran? Ha. Me të sha, me tra? Me mra, vlla, i ke thonë të pagu. E, po nuk ka marrë ajo, por të se the me sha, se unë se të se për që të njipem, mos e qaj kryet. A ke pështu? Në rregull i, po. Që ke? Pse ti s'ke di shumë ra mu? Dhe se do thonë, po, se më temë. E pa në dhe me thonë. Po, në që nuk e maj mene, se më thonë, po në listë kam pas, se din edhe ti. Po të kam shkritë. Ke qenë bashkëpunim me ta. Ti, je qaj person që ke ofru lek me mra mu. Unë se maj men një herë pasha, jo, po gjithsesi edhe nuk ka një gjë habi. Po për atë zot se maj men. Aaaa, po, është e vërtetë. Vetëm lokacionin ka pas ai, jo me tra. Veç lokacionin ka pas ai individ. Tu je si burrat, me mra, se unë e di. Për zotin e madh po. Ke mundu bilet boll, boll, boll me herë me gjetë adresën, jo me tra, një person nuk i bjen kuj më shapec. Ai nga që jetën afër teje ka pas veç me gjetë adresën. Qaj person si më ka ardhë mua, qaj person o kon njerëz që janë kon ka paguat me mra mu. Nuk e di, ata i kanë ngatërru gjanat. Unë i kam thonë një njëjtë më gjetë adresën tane, deri diku. Ndan kasër, i djali. Nuk ka në gjë habi, nuk është më Jo, jo, ofendim. gjë më mendje. Qështë nuk konë muhabeti? Po i di më mirë dhe më mirë ti unë tash. I di unë ma mirë. Se ti ke fol me Doracin, kurse unë jam kon në kontakt direkt me Gjujtësin. Po gjujtë s'kam se njef gjujtë ti. Ti ke një veç një informator, dhe më thonë një informator më ka thonë, i kam thonë, ok, sa lek don, ma gjej adresën e banditit, pasha familjen tjetër jo. Pyte atë qatë Shkodran ti, për se do t'ja them, do t'ja them këtë. Pyte qatë Shkodran ti, atë ka në orë ka pas me pagu paret ai. Thuj, atë ka në fotot e banditit e kebabi, thuj. Ka rrit banditit e kebabi. E pas ke bon ti të madhe se për mu sa kanë e madhe, kam pyet dy tre vetë ku jetën banditi në atë kohë. Kaq. Pra kjo thu lek po them me mzhu, se unë e di. Edhe mrapa jeni tërheq. Në atë kohë, nuk ka habi më shumë, se ti e mo men, unë s'ka kam sa një sekret i madh. Çfarë të keqe ka këtu? Atë kam sha, atë ka ofendu kush në emrin tem, asgjë sens nuk ka. A se desh me më prem besë, dhe më thënë. Po për çka i bjen kjo prej me besë? Për çka me të prej besë? Ti më shave në live, unë dosh me gjujt. Ona i ka pagu lek për mua, o daj, sh, si bjen me më prem besë, a e ndërri Si kjo prej me besë, mër djalë, se s'te kuptoj unë ty. O, mëria. Po e të pagu lek për mua, o vlla, qysh na prem Po, besë? po, se me të prej në besë kjo, unë s'kam pas besë me ty, se prishëm besën, no. Bo me bon sot i të kanë me të prej në besë, sot. Po ja një i vjetit të këm pa bo betër. Për mu si me pa kap ty, si shanin, si tjetrin, si tjetrin. Deri si më ke dalë gjak jemi. Kam thonë shok me ty s'kam punë ma, që isha ditë se marrë ma me ty, se s'mune edhe në mëshash e them kushërin e ke. Jepi, dektora për moshkull. Po për shtëpi të babit deri se kam marrë vesh kush je, për qejf kisha gjujt, edhe nuk ma kishe falë, më kishe vra, ku di unë po, i herë kisha gjujt. Toni pika. Çfarë të keqet ka? Problemi janë kështu vlla se Ku është problemi? Problemi qëndron këtu. Ka problem ku? Ai djali on ka zi sot, një 10.000, 15.000 diçka të tillë. On ka Jo, të të shok që që më flet 10 15 mijë euro. O shepe më shoku jam se që më shekun ke më, shepe më pash. Gjë pak. Gjë pak. Por op, shi me ta thonë drejtën, drejtën e Zotit nuk ma kish marrë mena si i bën shtë lojnë aty. Na pa unë të kusë për familjes. Ah, s'ka një më keq. Gjë, jam me ty, shepe tash a thomi diçka. Po unë, unë jam qaj djalë, qaj djalë, si ti i ke thonë zhenje, qaj djalë të ka thonë ty, qaj djalë nuk preket o rënë. A ka thonë vetaj. Jo, të betohem. S'më ka thonë kush po di. Ka thonë vet, ka thonë vet qaj djalë nuk preket. Po, jam në rrajnë më djek shërë, për ti sekond më vasi, ka kallzoj histori tjetër ti. Se unë s'rraj kurrë. Një mua kohë ti e din se kam desh më zonë për ty, me ty e din edhe ti edhe s'ka sekret ajo. Unë i kam thënë një robit se s'do me përmend emër, ma gjej 2-3 vetëve adresën, një njeri më ka thënë po. Me atë njeri jam marr, ai njeri s'ka pas me tra, veç me gjetë adresën. Njeri për me tra nuk më fut kurrë më shok. Po sharëp t'ja të rrajnë. Se pse ke desh me pagu njëri pa adresën teme kur e ke ditë se unë ta hap adresën ty direkt? Kush më jep adresën ti? Unë. Jo, për zotin ma mos më jep. Kush adresën? Më gjithmonë kam pagu. Për zotin unë ta kam dhënë adresën ty edhe krejtve. Kam dalë live ju kam thënë çu jam valla, shumë se ju kam dhënë qafë. Nuk ishe kursy o valla me pa bën adresën, po s'ma ke dhënë. Po robt e motra shok o, o people, pash kokën e familjes, kur kam qenë në Itali, kur më kam boll afe me Aronin, sa kam shkel në tokë të Anglisë, a kam Jo, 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 me Aronin s'ke bën në Itali, o bandit. Sa kam marrë nga Italia? Po në Angli, pra. Po, si kam marrë në Angli, unë, unë pash kokën e familjes o çuna, tregoni pak Aronin të vërtetën, a ja kam tregu lokacionin live ajo. E kam lokacionin ke tregu mo, s'di çka mos di me shku. Jo, do më thonë unë ku dalë 24 orë më kush, ç'a do moti unë çdo ditë si fal zotin. Ja, ja, nuk kam gjë lagjja mo, se ç'a thu ti dalë në bër bër bër. Shok, në sekond. Se o jena të bërë tonë të marrë, ose kena lujtë meq. Në momentin që unë jam ty me, me ty mik, mik, a të më thonë, dashamirë, se shok kanë shumë. O, unë e shoh banditin si dashamirë, du me pa mirë e manë e manë. Për mu, një një vjeç bërë se po të nullë, po të hinë thera në kom, s'ka shans, ne nuk nullë kurrë, edhe për i mirë zvje keqja. Në momentin që ti të bësh armik, dashakeq, Se si vi, ke ka vi, o prej poshtë, o prej nalt, o anash, o djathtas, e datën e ujë një zgjidhje unë. Okej, okej, më në burr. Ka rregulla, rregulla ka ditë më shumë. Jo tani se unë e mora vesh se mu më mu më në telefon që dash 2-3 shokë më thanë o bandit, Aroni ka ka pas pagu për ty më thanë, që dash në telefon. Jo, s'kam pagu për zotën. Ke desh me pagu, s'ke pas çka me pagu se sa s'ka ndodhur gjë. Po po. Ke desh me paguar. Jo, më shok, kam pas shok të një. Ke thonë, ke thonë, une, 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 une jap me kry punë. Shok, kam desh me pagu adresën tënde, se çunat i kam shokun, s'më vjen. Okej, okej, okej. Tani pse se shove deri në fund pra? Kush? Më dul punë me do tjerë, shok, fillova karrierë do tjerë. Pra, ato e drejtë, tani, po, po të them si shok, tani, pa i, Unë i pasha familjen vetëm se duhet punë me i për Po pa po diku ty pse se shove deri në fund, masi Po ta kallzoj unë. Ata shok këtu pse s'ta shkruajnë punën, du më ka du me të thënë. Sepse robi nuk ma gjeti adresën, ta gjej sot ta gjej nesër. Sikur kam pas ty, kam pas 25. Njëkohësisht, kam vazhdu kënej anej, cili ka pas precedencën, më shumë se më ka sha, ti një ditë më ke sha, më ke nejtë të më sha si më kanë sha tjetë me ka i ditë. Një herë më pa të sha. Kështu që precedencën e kam pas të kur shok. Por pavarësisht se mbrapa kur shkova në Shqipni tu marrë me do tjerë e mora vesh se i ku je prej ka je, vesh më më së bate shok. Gjithsesi, për zotin nuk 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 ose s'ke mujt. Pasha familjen gjithmonë. Dëgjo, dëgjo për të shakave, në qoftë se je vendosur në çdo lloj objektivi të arrijmë, se çka ndodh mbrapa ndoshta më kishe vrati, mua më Besoj se çdo lloj objektiv në qoftë se i vendosur arritet. Ama pa gjumë, pa bukë do të më nejte, me u shpenzu e me u fike, dhe tjetë. Amo, Po ku le ky për hatër se ky me mujt, ha. Ja, për hatër s'kam lënë, është apo Me mujt. Me mujt ta shtypi kryet do. Pasha kokën e familjes. Shive, tha dhe me qëta, me mujt ta shtypi kryet do. Gjo pak. Merre me 16 lule. Gjo pak. Shit, a doni me ditë historinë krejt të people çka ka ndodhur? Do e more? Tani, unë e kom Jo, të shoh, jo, unë jam në me vëmendje, vëlla. Se jam zikë, se Ka një shumë. Në me vëmendje dhe edhe inshallah, edhe ai shoku se janë interesu për mu që rrinë Doncaster, është kana në gjështë dash. Po. Në me vëmendje. Qaj djalë, se të ka thonë ty ta zhej banditin, ta bëj banditin, qaj djalë që kërkun me lek, është shok i ngushtë me shokun tem se janë burg 20 vjet i dënum. Po. Në me kujdes tani. Tani ai gjujtësi, si i keni ofru ju lek, e ka pas shok këtë shokun tem të ngushtë. Shok shumë. Gjithë si më shumë. Po kush ta sa djali? Ma këtë historinë ta din edhe publika se si si ka si ka shku prej. Se s'ka çfarë me ditë publika se unë duket. Po jo ta din ta se pse dhe po s'ka ku ka shku. Tani, merr ky shoku jem nga burg, më thot, o, o bandit, do djelë shkodran, kanë pagu lek për ty, mua, nga Shkodra, i thëmë unë, okej, ku është ai djali, thash si, an ka do më marrë pagesën për mua, tha ai vjet ta ka, gjujtësi, ka ardhë, deri te lagja jeme, a ul me mu në kafe, kena pi kafe, okej? Kena pi kafe me njëni tjetrin, shi qa kolbo im kanë ka t'japun ty, veç me imagjinu qa kolbi ka qenë të hangër shoku jot. Do më thonë super kolbo, do më thonë do ta kisha masakru komplet. Kena pi kafe, kena pi kafe, më ka bon foto mu ky. Me që e pranove që ke, ke desh me pagu edhe unë po, po ta pranoj se kom qenë të të masakru mbrapsh. Ishte vërtet i keq. Fotot, kanë shku fotot, kanë shku fotot, kanë shku fotot, Mbraf zoti. Por kokë familjes për qëtë histori. Kur Gjo, këtë cigare si kanë pjetë shku mërë për, jo, për shqetësim nga pijune, për shqetësim nga pijune, në kofë sa më ka të marrë fjalë. Më jem. Fotot Jo, ky shok i femën më ka shkoj për ty se bane me fol. Jo, E shok më qa femra vlla shkodran, djala mashkull ai. Mbraf zoti jo. Pa shka familja ka për tjetër kuj bro. Sa mune, unë s'llaj kurrë unë. Anyway, që na janë shu fotot, në ai me bon goditjen. Sa është e vërtetë, se po më si gangster kot. Plani, plani ka qenë qështu. Me shkue më marr lek gjysa pagës para. Në momentin se ka pas për shku, më marr gjysa lekëve para, banditi ka pas për shku me atë djalin. Do më thonë, ai shku me marr gjysën e lekëve, mbrapa do ishu personi i tretë, do isha unë, se isha unë në tavolinë, dhe do isha thonë atij, mos lëviz, se po lëviz nuk merr më frymë. Po pandit problemi është se nuk kam heni mu, se unë s'pa. Do ishin marr lek, do ishin marr lek, do ishin marr edhe edhe, edhe tre herë lek më shumë atij tjera. Mos që do ish rraf, po edhe se edhe me video, po se edhe do i kish dalë edhe në TikTok. Do ish bëj famshëm. E pa, pa, pandit, pas ke fillu të, të, të bë filma në trum. Shoku jam, unë s'kam fol me mashkull një teme për ty. Një femën ka pa, ka kërku një shifër për informacionin tënd. Çunat si një ftesë ajo. Vllai, ti ke hedh pare për mua më përpara. Absolutisht jo. Edhe të kanë Absolutisht. thonë, o Aron, të kërkojmë shumë falje, po me çfarë çfarë nuk mund të shkojmë. Ne? Edhe ke thonë ti e di qa, lene varikojnë se nuk po më. Sherë se kjo më marrë sonte. Lene Pasha, ke. Jo, unë nuk rejnë, dash me bo unë si gangster këtë për bajk. Për këtë nonës nga të kur, kur kam dalë për erës i shtëpisë, e kanë lisë, kam qef pas qef me të gjujt, si që kam pas qef 30 vjet. Ja kam nisë në të nëndë me njëherë. Jo, Ore, shyqyr zotit, shyqyr zotit, o people që janë tërheq se do t'i kish shku shumë shtrajt, do t'i kish shku fatura, i shoke, o pas për t'i shku fatura. Në të thënë drejtën, fatura mua lirë jotja ishte. Lista, shitu, shitu i kish shku e këti. Ja, për këto, shi në listën do t'a kish mas. Do ishit me. Pasha nanën jo më bandit, njerëz si folët të son vërtet me di një temë, atë më pa. Kurse një njeri po më ka dhënë informacion për ty, vazhdova unë nëpër Kosovë e Shqipëni, atë mbrapa unë informova kushie, e se kisha lidhje gjakut, bile prej nane kam lidhje gjakut me ty, të betohem po. Edhe nuk jam marrë më me atë punë, s'kam se më marrë më shumë. Po gjithsesi, ajo film, pasha rëp jo. Ja ke pa të madhe fort se në qoftë që se të ka prej tjetër kuj, se prej meje jo. Prej meje unë jam informu vetëm për një, një njeri që me këtë adresën. Mrapa shokët e mi si njetë, as s'ka sharë. Okej. Pse po më thot futa në listë, mu kur mren qafë? E ti, a thu ti ata, jo une. Hmm? E thu ti ata. Jo, thom unë, po si burra më kera në qafë. Sa thuhet me madh jo, s'ka shans. Okej, unë këtë prova që të shava, personalitetin. E bëjmë kështu, tek loj me dënim, kush hum, kush fiton ka të drejtë, po, kush hum, po, ka pa të fajin. Po bandit, po me pa hedh lek si thotë, dhe kisha tanë të lek se thonë. A mor kush e ka pagu lek, ka pagu lek për djelë mërturi, hallall ta bon të zoti. Po, po, dy dur kam, 35 Hallall ta bon të zoti, djalë luani që kam. Mirë, por hec edhe ti ke për ta hongër ditë si unë. Më e më. Jo prej meje pa sharep 1000 vjet, po po them. Edhe unë për ti kena për ta hongër ditë. Pse po thua kështu? Pasha familjen tu. Tan kush kush bave ka për Kam ta besim hongër. në ty, po. E, Nuk ka s'kam besim, nuk tut në rëp. Jo prej meje, mor, bona familjen se të mos e Nuk merr tuna kështu. pasha, pasha Jezu Krishtin. Që, që po ta bëjmë, që po e bëjmë basit unë e ti. Për ato në Shqipëri që të dy kena për ta hongër. Amo e unë kam për ta hongër shumë. Largo. Unë kam për ta hongër shumë keq, amo ti ke për ta hongër para meje. Mo pak, kurse unë kur ta ha kam për ta hongër një rrëzës. Amo ti Edhe kemi si do ta hongër para ha? meje? Ha? Si do ta ha unë tu tani, s'e çka kuptimi? Shpjego. Shumë që janë sherr, janë sherr me bondat më të mëdha të Londrës, mos e fut këtë o vëlla. Ti mos mos nuk ajo është biz bë bast si vend bast. Sepse ti je në bandën me më duket je në sherr edhe me ata, me Albanians, me Gucci-n. Po e Gucci të së nuk po. Po Viktor Doda, pse Viktor Doda në ndërson ti shok? Po shok ata kanë janë në FBI, po, janë shërbime sekrete, sene, unë nuk kisha me në ndërsu. Kurse unë kam unë ato belat e mia, po po hongër unë do mua keq se ti, jam i Shada, shada, shada e si ke rrë ta mund kanë se s'të bën kurrë për ty. Përveç në qoftë se je krejt. Në qoftë se të bën kurrë është ajo krejmi. Një tjerë, një tjerë s'të bën gjë. Po të bëni të bën ajo krejmi, si duket pak djalë mesele. Ajo është për mend. Gjë mu. Edhe ta them edhe gjë tjetër se nuk kemi hangër. Ore, mu prek prek na unë edhe ti. Por, Po ku të prekësh do mërzitesh shumë, thahet zemra, po tu tha, ku, një djali që i thahet zemra, i thahen edhe komt atij tjetrit, rrin karrocë. E di ti. ti për ta hongër di, bandit. Ti maro të keqen, më unë e vësh buzëqeshi. Ti maro të keqen, unë e vësh buzëqeshi. Ja, më, që kena për ta hongër të dy, unë s'më të harru edhe vetin. Inshallah do zoti, inshallah do zoti se merr kush veten qafë me mu. Do e nis. Ti na harroj. Inshallah do zoti se merr kush veten qafë. A e di. E imagjinon pak a shumë skemën si skemën. Skema është gjithmonë e njëjta, po mënyrën se si kena për ta hangër vëlla. Unë për shembull e imagjinoj tu zbrit prej makine të më ngrejnë në plumë. Di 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 shumë. Ose tu ecë në lëvizje. Edhe fati inshallah kapin motor në plum, janë mua, a din. Po ne bile përdori makinë naftë jo benzinë. Po ti për shembull si imagjinon pak a shumë kur Përderisa se më praj desh, lash të më ke imagjinoj fare. Se na prek unë as ti po. Ka gjithmonë një herë të parë, të betohem. Po po, s'më ke imagjinoj, masi s'më kanë ra, masi s'më kanë bën gjë, s'më ke imagjinoj. Ku të ma bajnë, pa imagjinoj. Nëse më ndodh. Pse, e ai shprehje pse mu të tut kur kur mu s'më ke bën gjë. Jo mu më shok, unë e ti një në në band bashkë, o vlla, unë për zotin marrë në këti band. Kush është ta du me të thonë? Unë jam gjallë, unë e ti zgjena armish. Ti se më ke vra mu me të tutun ty. Unë shnë, e duke tutun aty, ku të më vrash si mu. Që ato normal që them, nuk kam shatë të vra, se më ke vra. Po përderisa jam gjallë, vllai nuk i tutna ajo ty. Po as edhe njëri si ka me dy kam. Se jam këtu, se jam shtosh, ka bëjmë muhabet me ty, jam live me 2 me 3 minuta live o vlla. A shështë apo jo people? A më gabim apo si? Po bro, po të mbrasë kena kërë punë bro, vëlla. Sha të më ka të më thonë këti. S'keni sha, jo pa e imagjino, as e imagjino. Ja, më se. Po jo, ka për kera Gucci, të sigurt. Sigurt. Kam pa i video, bile, do bëhem fantazëm, do të thejë një ditë. Ore, unë e di që jetojmë një jetë, unë e di, unë e di që jetojmë një jetë ku ka vetëm besprema njerëz të pabesë. Unë e di ato. Janë shumë të rrallë njerëz që thonë hajde takona, dalin filan po s'ka dhe mu myt me njëri tjetrin. Që është kjo po s'kod më? Ti në takim o vlla, ku të dush ti? Ti takim, se se kuptoj, sinqerisht për Zotin. Po është drita ka një i burr me emrin Fatmir Haklaj. Thon ka ku je? Filan vend e thënë që ti në Shkodër. Thon ka erdha vetëm prit aty jashtë te dera. E ta E ke seriozisht, ti e ke, ti e ke seriozisht, ti e ke seriozisht? Po. Po Fatmir Haklaj ka ke shok komisariatit më shumë. Po ça më ka të thënë pra. Ço, ço, bro, ço, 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 se të ka vras, ka po burg, ço, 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 ço. Po jo, më ja, i ka hek kapelen, ka hek, ka hek kapelen e policisë kur i ka bon. E shek, ë, ë, ti djal, ja ka fut oficerit, ja ka fut oficerit në shkallat komisariatit, s'ka bë burg, s'është shef komisariatit, unë bëj burg më shumë. Hek, ka hek uniformen, e ka lëshu uniformen në tokë, ka thonë nuk jam më polic. Çfarë filma shohin këta ma vë. O ti djalë, e ka vra në komisariat më në oficerin, edhe se ka bë një orë burg. Sa shef komisariatit më djalë, na shef komisariat. Unë nuk e kam komisariatin me veti, më shokas shtetin me veti. Unë vi aty ti më thirr policinë, më rras më në me tri armë dhe le tallësh ti me mund laj. Pse të vi unë ty në po s'po më vë, çao ky? Film. Mos fol më më rrinë, më këtë në moralitet, mos se na fëmijë 12 vjeçë, se na bën abetare fort të dua. Fatmir Haklaj vret këtë shok midis komisariatit se po ke një orë burg. Unë më dekshin të rob, me dy shkopi bejsbollit bëj 6 muaj burg. Me dy shkopi bejsbollit makinë shok e mira kuj. A interesi. Ore, okay, ai pa, i pa, ai pa vetëm rajonin e Tropojës, po Shqipëria ka 120 rajone, sa rajone ka këtë Shqipëria më rënd? Ti shoku jem, shoku jem. Të du fort. Jetojmë një vend ku një paket mos me pas që këtë bën 6 muaj burg. Kontrabandë. Për zotin e vlla tani unë jam unë jam prej ça dy prej çati vendi Tropojë. Jam unë e di që ai ka hek kapelen, ka hek kapelen e policisë, ka thonë unë nuk jam më polic. Mirë. Okej, sa u dënu për oficerin? Nuk kam më polic. Mirë, për Fatmir. Si ka hi ka vra njerëz çaj djalë. Respekt edhe familjes tjerë, respekt për të tonë, valla se sa mirë me fol për njerëz tjerë. Rob të ka hek kapelën në gjini atë djalë, nuk ka thotë djalë, ka hek kapelën çaj, ka hek kapelën në kohë e policisë ka qenë to. Po është bën me fol. Lutem, nuk bën me fol shumë. Me këtë përgjigje, sa ka ba burg për një oficer që e ka vrarë mrena në komisariat, në shkallë, e ka vrarë në komisariat. Ora, ka njerëz që janë betue. Më fal, sa burg ka ba, o shok? Po e, ka njerëz që janë betue, unë vdes burg nuk bëj. Kush më arrestoi e vras, shnet. Po jo, më shok, ma kanë shok komisariat. Si gangster, thu, çdo polici itali, si më nal, e vras. Bon edhe ti, edhe ti mundesh më ban. Më shok, ka kanë vetë shefi, kush me fut me? Edhe ti ka çak, bono, në për Itali, thu, çdo, çdo. Dena, respekt për të tonë, vasa mirë me fola, mo jetojmë një një jetë tash, ku burgun e ke hapën çdo sekond jetës tonë. Me më hy dikush policia më që tash unë i kam 15 vjet burg, në shpinë. A të bëj luftën me shtet, s'bëj luftë me shtet. Sa ku muhabet, po bën, lutem. Mos fol më ashtu, po do të me do të me ose s'din apo e ka ban, do të me i pastru duart mirë të rreth. Okej, po kush i emri, se s'ja përmendi me emrin, një njeri si lidh me të në gjak. Atë vjet është dera shtëpisë edhe ajo, thotë ku je? Kush? Atë vjet edhe ai te shtëpia. Po i ka bën burg më shumë se jetë atë. Po okay, pa dje më ka thënë, a, a ditë te shtëpia, e thirr në telefon të Po ti dhon më shumë, po kur duan, jo kur dush ti, se ti më thirr policinë. Ora, ja i tar ka direkt më burra, të shikës më ka Jo, të beton me se ke policinë të dera, nuk vjen ai as kurkush më shok, as kur për gangsterët që një punën në Shqiptari, me di se ke policinë katër të dera, nuk vjen. Ora, ti e njeh pa to më burrë, mos ja fut kot më kush, ai të dera erdha, vjet të dera shtëpisë. E kam zonë me gjak, e njoh. Po em ka të thëmë se kur e njeri sot për sot që ka me ditë që ti ke policinë të dera, nuk vjen. Edhe të folim realitetin, veç në rrejshim tash. Po kja vjet thirr, o filanit e jashtë. A ka armë në brez ai? Po normal që ka, se më ka dhe dy. Po atë vjen. Burgut, e quajnë virus burgut, e tani thonë budall. Realiteti është. Ti thuj ju, po për këtë familjes, tonë thonë budall, thafshin krat. Për çka kera, shkova me armë të dera shtëpisë, a bën e gjë jo, dek të orën më thonë, sot. Ora, ai, a ku kush është ai, kush ai gjesi ka të mune, ai edhe me shtetin ka pasur problem. Jo, për shkak të familjes, nuk e di, respekt. Mos e thuj jo shteti ai se atij si ka hëngër rroçka për shtet. Mos e familjen, vetëm mirë. Një njeri, një njeri, se di e kanë fëmijë ose se di a ke pa dialog ku ka nejt me ka 6 muaj të tame e në vend ja tjetër për me për me të kalloshin. E i bën sherrin ja kam pasur shumë sene të zeza mi kam fu. Ai ka dalë kundra shtetit e bro, nuk ishte thuhet i duhet policisë ai. Jo, jo, pasha familjen policisë boll. Boll e thotë kjo, ai e gjë. Ta thoni Ai është gango dhe sot Aron, edhe sot në rast ai është gango. Ashtë se ka dhe vllane, mirë e veti, mirë, punë mund edhe ekonominë, kanë atë që të sufër. Shiko tash i bandit ta thomi diçka. Edhe mos më merr për keq. Po ofendu kërkën botë, një njeri veç në qoftë se budall, psikopat me meta mendore, veç në atë rast, se në qoftë se një njeri ka dy lugë men, edhe thot nuk i tremen policisë, ose janë budall, ose janë spion. Edhe pa shpirtin e bazë, mos ofendohet kërkush. Një njeri që thot nuk i tremen policisë, a shtetit, unë e unë, ose janë spion, a shok me shtetin, ose është budall me të meta mendore, se unë e shtetit i tutëm, o shok, më fut me në jetë. Sa me Dubai jeti vllai, si më shëtën ta fila. Ai e origjinali. A më kupton, s'do më ofendu kërkend, po një njeri që si... Do më thunë se s'po ma var banditi, dhe me. Bandit, sot, a din që kush thot në Itali, thera, që dën, do moll, po më shok, po shok po në një, e, po rrulin për polici, o spion, po në me ta, nuk e, ty të kapin ata e leon, s'ka shans ai të jetë një njeri që ka men, e ka lek, edhe dhe më thonë, di me ecë me kom të veta që si tutet polici, që merret me pislishe gjithmonë, a? Se axha jem edhe axha jot si punojnë në ndërtim, nuk kam se me tut policisë, valla kanë punë të veta, a din s'bajnë ndonjë gjë. Amo një njeri, Unë e ti, unë e ti, a kena sherr bashkë me njëri tjetrin, a s'kena sherr me njëri tjetrin? jo, s'ke sherr me mu më shumë. Përderisa rri me ty, foli me ty jo. Do më thonë nuk kena gjë me njëri tjetrin. Jo, për zotin, për mu 1000 vjeç bëhen. Edhe në me më sha, më sha vetën. Dhe ti i dim si jam hunë. Ani pra se kam, ani pra se kam unë me ty. Ata është për zotin, ma të natën së më canë gjumi për ata. Ma se ba shaka shumë, se më kapin atë zë. Ani pra tani se kam kam për me ty. Ma se ba shumë humor shak se më qku. E burë, gjatë, e ke tërë. Dhe ne i bojnë intriga vetit, ajo. No. Jo, jo, bando. Jo, jo, unë ta kam thënë arsyen e din. Edhe ti për mua dhe më më sha sha vetën se nënën teme ke gja me gjaka. Pa sha zotë në shkot dy, tre bërë. Për zotin, ra boll, boll hekari kom thanë vetit, që të sa, nuk kam shef, po nuk se di alla, kur më prek kush në tela, në familje, gjona, që shumë më kop zemra, alla, rob, se maj do të vetën. Do më thonë ti je shumë i fortë, o plak. Nuk e di as vetë si e përmba. Po kam frikë por se më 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 pa bën se ti. Nuk kam shef, a din, apo. Rrezikoj më bën se ti i keq. Nuk më lë çaj gojën se e vetëm kur e mendoj se do më pa bën se ti, a din. Po të zot kam Në fakt na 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 s'pysim na, na s'hajmë ka kavion, ti e di shumë mirë se na veç plumin na ulën tokë. Se ndryshe s'hajmë pyesëm. Me thonë drejtë, na shështu jena pak në vrika na. Se dhe që për qatë gjatë, e, okej, edhe për qatë kush i dem, për qatë se ka folim, edhe ai fjalën e parë thot listën e dasmës në telefon. Mirë sa është me fol fjalë pista. Okej, pa, a është e vërtet a s'është vërtet? A thot në telefon list, fjalën e parë listën e dasmës. Zotë s'kam sa ashtu tash vonë se kam pa ma, unë po, pa më mirë kur vin fjala e fundit ta thu o burr. Ta thuhet për shembull kur vin fjala e fundit që të në sherri, po ma pa më bën shok ma me ta s'ke çka s'bash ma, po. Ora, në fakt, në fakt, në fakt, mu më falet se jam edhe djalë i ri, ora, me fol realitetin. Me fol si burra. A më Diamantin e kanë futur në burg për zotin. Diamantin e kanë futur në burg. Po? Diamantin blu e kanë arrestu. Pse? Po çfarë dion pse është? Unë kam Atë ka shok, atë ka prek në familje Diamanti? Po shoh familjen një 20 ditë sa më bën tjetër punë veç qytet në qytet mas tij që kur mora vesh më arrestu. Po si atë ka shajt? Po më ka 3 vjet. Ti të shoh me familje? Jo, para 3 vjet që më ka shoh shok, se unë s'kam harru, se më budall. Po nuk të ka shajt më. Po çe, jo, apo sepse sa do me bën. Mjafton shok, dy herë ka bën. Do të thënë diamant, diamanti është worth me prek, se nuk e ka rrek kush atë. Nuk është familje ndërsa e rome, eh? se pa thonë. Dhe me thonë mas diamondit pas ke qenë. Jo, pasha familje më zë punë serioze, amo ata kam pas listë, po. Po që ishin, po më arrestuar. Jere mi iku në Napoli, ja zi po më iku. Jo, në Torino s'është më shak, se s'kam lënë vend, të në vend në Torino, si në vend po. Të në lokalet e shtëpiat e banesat, e gjithë, po, po tasha kanë arrestuar mua në za. Për shembull, ka vjedhë 100%. Ja, ja, diçka familjare, nuk du me lënë. Do të më shkruajnë privat. Ma kryve atë punën si më tha në Do të WhatsApp. më shkruajnë privat. Ma, prënd, ma ke premtu i gjë dhe se ke mbajt fjalën. Më shkruajnë privat. A ngjove? Ha? Ma ke shkruaj, më ke, ma ke premtu i gjë dhe s'ma ke mbajt fjalën. Për këtë familjes çdo lloj fjale mua janë. Pasi kjera mrapa ti, se mos më të mujt me kryet mia, me ditë ti punët e mia, thu si mundesh me nejt me mua. Po po familjes më ke vesh fjalën tënde kom prit, më ke thonë blem marrë punë me, mm, mm, edhe të marr në telefon. Mm, mm. Mirë. Do t'i kallzoj dërsa në WhatsApp, merr në WhatsApp edhe ke me thonë si ke guxim me nejt këtu në live me mua ose si ke durim me fol me mua. Të kam pasë si e mirë çdo kohë, të kam Po burë. shumë mirë, se sa sa mirë po i men. Si e, kam burë e rëp të motra. Jo, Po pra. Je më i qetë, je më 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 pozitiv, ti je kon që ti si e kon kruku je i hupum, je i Jo, hupum. mua shok, se kam menën hec të biseda, hec, domethënë e kam gjithkund. Ke probleme serioze, a? Po, shumë serioze. Raj përshëndetje, po serioze të nivelit lartë, jo kështu. Unë i dalmone gjithmonë. Me ata lart, me ata lart lart si më ke pas fol në fillim. Ja, se besoj se... Se di se çka kam folur është. Si pa të mbajnë herë bisedën. Jo, jo, nuk kam besoj se kam folur, se s'foli kurrë në për gjëna serioze. Betu. Ore, më ke thonë ke ndru llafe me njonin edhe shnet, se e njoh edhe unë. Ah, jo, më për Elin, a? Po ja më për Eli Jo, pa more, për tjetër, për, për tjetër, për tjetër. Ja më Eli, Eli, Eli ja ka ma jeri jam, o sho. Eli ma ban kafen, ma përzi me sheqer. Unë i laj makinë. Jo për ata, jo. Se di për ka ke po s'du me fol live, po. Asë sen. A, a janë pjesë e internetit? Jo, jo. Jo, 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 s'ka lidhje. A flet me Getinjën? Po, flas shumë. Po s'flet ai me ne, o sho. Po edhe neve na plasi kari. Sa i pisti je, mo, burrë. Po tani tani çfarë të them unë, ti më thua s'fola i me ne Jo, tha se më është i roshë se hapi. Për zotin mirë, Po, tha okay, sa veta ka live Getinjo? 600. Unë e kam 2200 veta, vlla. E 1100 unë. E për atë zot mirë, tha ma se se hapi. jo. Se hap dhe me prej meje. Jo, jo, po. Se di, jo. Se ja pa pash zotën, mas ne apo në këtë lojë. Për shkak zotin, sa të kem shpirtin gjallë mua jo. A Po, ke pa, seriozisht? po. Po t'ja pus edhe blok. Që, A, a e ma ke seriozisht? po edhe herë, veç edhe herë, që veç edhe herë tash ta pagun që të futme se s'ka. O, Gjilbert, djali daj sot asi puna e me, e ke gjë, o, Gjil. E ke Po, gjë, pra. po, foto, foto edhe herë, vetëm me ta lajmë, ta përshëndesim djalin e dajs. Foto veç herë t'ja marrim shit hak. Ka me fut. Gëtinin, veç edhe herë, po sa s'ka problem. Primen po për zotën, është prej Gjepepaj. A ne, u shënjë keti. Shife, e, e, nuk i bi mo, shak se kam si princip, po që s'ma hapi, s'ma hapi, qa, se më fanë Ke hyrë herë, a ke hyrë, a ke hyrë herë tjetër live me ta? Po, më kam hi. Po pse qa është o, se ma fiksova, o një Jo, pra, po pra, më ka do me ditë, nuk hi prej meje më duket. Nuk e di për zotën. Po je pak djali keq, do të mos e marr për keq, e di, një djalë shumë. Po, djali kesh jam unë, po shumë. Se ja u them gjana në sy juve. Sa herë të më gjysh të me gjysh në vajshtiz. Më më bandit. Gjithmonë jam jam pushkë e karikume. Ti mos më A nguzo. do me lujt me italian, lujt fort me italian. Ja se s'ne me vesh. Ta me kam se va fangule. Na kam ja, shumë bezdisshëm jam. Allah. Edhe na mujn. Po prit herë, fol për vete shok, se mos e mje, futu me italian. Mos e hap kuj. Futa rushën. Ciao caro, trova un altro caro come te. Giochiamo 2 a 2. Bandito il più forte in Albania per il momento. O fra, ma qual è più forte non va bene? Ma da prima solo e futo secchi in da mutanda. Voi tenete solo e futo secchi in da mutanda. Apo jo? Hai capito? Duke si Tieni a futo secchi in da mutanda, tieni tu e te compagni. Amico, amico, io vaffanculo io. Ah, a te e pure a Roni, perché siete Ah. due volte. Come? Ok? Siete a coppia, siete. Trova un altro caro come te. Chi lei Io- scema, camminano a coppia come io- scarpa, un paio di Io banditi, vaffanculo io. Ma parla bene. Thot, je si tullumbaci shfrim, thot. Ok. One on one. Se vuoi No, no, giocare. due, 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 trova un altro caro. No, allora gioca tutte e due contro di me. Do No, me no, no. ribumu tek e tek, fizdere, eh? Aro, sei troppo piccolino. Te, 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 tre. Aro, ma con chi vuoi giocare? Sei troppo piccolino. Trova un altro amico, due a due, non... Ma non c'è bisogno, solo io valgo per due. Listen, No, no, amico, no. amico, amico. Të qifsha rob në pjedh. No, sciscia roba io, bro. Sciscia roba a te, e tutto a te, a te e Ata a te. qifsha racën. Ma sciscia roba, ma che- ma perché dici parole? You like money? Edhe me italiani non so. Gli italiani, gli siete solo voi, buoni, noi siamo tutti quanti Listen, una I love, I love Italia. I love Eh, I love Italia. I love Italia. I love Italia. But, but, but you are a beggar for money. You like people Italia for Ma money. vieni con me, ah, vieni con me. Non è messo zitto per team. Vieni con me. Ok, c'è già io. Una partita, one game. Come on. Ma che Vai. roba è? Dai, gioca con me, non ti pigliare con Friends. Gioca con me. Lascia stare, che resta. Vai, Aroni. È Che sta chiuso. a posto, tu, tutto a posto, È chiuso. Ja kam bllokuar Ok, zonën, sei ashtu. uscito. Ma fa finita, tappa, tappa, non ti preoccupare, vita mia. Sta a dire, che è problema. Që më zero like e më zot. One game, one game. One game, chi si sa, o sai che resta? Sara. Bani njerëz Sara, like e ma më sì. zot. One Tani Chi si një ca? veta, më të Amico, me like. allora su qualcuno che non si One cresciuto. game. Tap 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 tap. Është moshkull. Pure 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 delle negli anni scene di 50. una Però le cose volta, possono una cambiare. volta. Le cose possono Amico, only cambiare. one game. Bella e buona, tra in arabo. E tu regalano un leone. Tra qualcuno e tu regalano un leone. Perché qua mentre la gente. Vetëm like, vetëm like, vetëm like, vetëm Ja, me vetë Një veta duhen 3000 like. O, çuna, Po, këtë të shkoj po, 100.000 te kuadrati ku nuk Ta fas pa, ama se do të thon vafangul. Vetëm like, vetëm like, vetëm like, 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 shumë pak. Pse bre kaq pak like? Që i lutem. 3000 po duhen, kuptoni një krejt 500. e shpjelloj. Krejt bosh. A ju lumshi duhet. O prit, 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 prit. Tek O lojë, kusho, prit, vlla, Okej. o zama vajt. Krejt bosh. Mister, Një dysh. Mike Rusi, faleminderit o vlla. Kur të hapet X2-shi, ja tani pra se shpenzon. Je që ke me syze ara në rëpë të motra, na kena ke monë qafë me shtë me syze. A thotë më pëlqen paliku. Jo, jo, të pëlqe ty ajo rëpë të motra. Jo, të pëlqen, as ty, as Jo, mos se na e pëlqen keni edhe ama. moshën e njësoj të dy. Çuna, ishna 40 pikë, ishna 40 pikë, krejt bosh, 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 krejt bosh. 140 pikë. Se na 40 pikë çuna. Ora, pash familjen, ku jeni, ora, jeni aktiv? 140 pikë, duhet me hedh dikush 100 pikë sho burr. Bravo, bravo. O çuna, o çuna, o çuna, o çuna, o çuna, like, like. Ah. O çuna, Ah. ju lutem mos ma leni live-in dead apo. Shit, edhe 70000 like Allah, kam një orë gjys live, më keni bën vetëm 70000 like për bandën. A s'ke pak e doni bandën i gjithë shaj jetën? User, o bole ma. A user jam kështu jo. A user isha i shoku jam ashtu jo. Për dy, dy tre veta. Për të, për të, për të, për të, për të, për të, për Për të. të për të për në koftë që ai është, domethënë është amigo va fangulët e shtëpia. Pa çuna e lutem me like apo mos na lenim 2000 veta apo pa dorë apo. Qa bani kështu po? 2000 veta mbrapa dorë valla. Mos ja shini motrën o çuna. Please o burr. Për të, mua, për të, për të, për të, dy tre veta s'kam kërkën tu. Na. Dy tre veta, dy tre veta, për të, për të, për Na të, për të. smoke vi fizdera burr. O Juza, a mund bëjmë një gjë apo? Për të, për të, për dy tre veta, o burr. A mund shtymë, mund shtymë një gjë këtë bashkë. A mund shtymë këtë bashkë o çuna, a mund shtymë këtë bashkë. o çuna. O çuna, o çuna, a kena na kena në njërin këtu. A kena në supporter të fort. A kena në bolemall kështu si shifisin italian. Tre, katër vetë, poshtë në ku do? Çuna, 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 futja një goditje i shif shajtën, afron e lojën paktën, afron e lojën, afron e lojën. Afron e lojën, afron e lojën, afron e lojën, afron e lojën. Afron e lojën, ja, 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 raro. Shëndetin. Erë, djali. Love you, bro. Qa të la? O bandit. O, Eri, ku je? Stop speaking now. Qa të la? Ti ricordi di ieri? Ti ricordi di ieri? Qa të la, ti ricordi di ieri? O, djali. Ma stai zitto, non c'entra. No, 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 Ciotola, non c'entra la sfortuna, sono mani, mani. Merë djali, love you. Amico! Amico! Perché vedi che non è meglio, mica un metro. Miki, Amico! mettilo tu il guanto, Miki. Hello! A 30 secondi. Citola! Piopola! 2500 like, prohate tem vetëm like. A, Tani po, njerëzit po, po gjë, gjë më ju bëj dhimet me bën like. Mikro s'pa njerëz, loer, love you bro. Mos o dhimet me bën like tani ja zifsha jetën. O çuna ju lutem me like-a, çuna, vajza, goca, krejt çka më doni. Vetëm like tani, vetëm like, vetëm like, se këta kush të ploj. Ana ana do na fitojnë po oro pte mu. O Aron, o Aron, o Aron, thuj çati djalit më të shtrëngot edhe herë Aron. Unë çfarë kam ku bro. O çuna pash familjen nëse keni kush dorës mos e lëni me na marrë qit lojë. Amanet i Zotit. Ka Aron jes edhe ka unë, ku doni ju. Veç mos e lëni sa në gjynaf. Amanet i Zotit. Ja, ma se çfarë kërë. Mos e lëni e çuna, mos e lëni. Mos e lëni e çuna. Sa gjynaf, a gjynaf. Mos. Na bon skemën në në mund duhet. U, motra të këtë përmbrojtje ka Ghosti. Kur më shiba. Oh, Ghost, I was just there I love you. Faleminderit so, e, faleminderit. Oh, no, I love you. Altri guanti. Faleminderit. Uno del Roberto. Faleminderit ju. Dai, di 90, beh. Respekt Mi due per due. Njerëz, 1100 vjet, 1100 vjet duhen të tonë herë. Facciamo tutti quanti insieme, Të tonë tappa, prote të tappa. Una vita paura, Janë mannaggia, 3000 like, mannaggia, këtu që si boni të tonë, vetëm like, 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 Andiamoci a like, mirë sti like, like, like. I tappa tappa in condivisione. Non ti preoccupare, fai fai tappa tappa, sa? E tappa tappa, guarda che stai salendo con cacci di pipa. Tap, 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 Non fa niente, janë non shumë è pak, andato. shumë pak like. Shumë pak be. Io ho scritto 43. Po 3000, bo me Ah, posto, mo- angazhim prej tonë. Mo mi ti ma vinto, vai, vai, l'hai fatto mettere a 3, io metto sempre il guanto a 3. Mo facciamo mettere a 20. Non fa niente, abbiamo sbagliato. Sbagliare si impara, perché io ho due Vaffanculo, guanti. Titola. Si mettono le estensioni, io mettevo subito un altro guanto io qua. Era questo l'intento che volevo fare io. Broski, shumë faleminderit. Però non fa niente, vai, ormai, ormai, eh. Ormai il cervello si è picciato. O Aron, o Aron, më thonë njerëzit na ka shku njëri me level 49, mandej thot do gjuj fort i ka thonë. E, në qoftë se i gjujnë invizibile, këna të hunë, vlla. A level 49 ai. Po, invizibile, na munaj. Ose jeri sa shto mua më duket. Po, aja është shumë i fuqishëm. Në qoftë se është ai, invizibile. Po pra më thonë një, po shaj, in, in, invisible. Ata dhe pak karën pra unë tash, mas një ka gjuaj. Ta u tash jena të fitum. Tani jena të fitum. Gjoni, angazhoni me like-et, mos e çoni asnjëherë, asnjëherë, provat e tem asnjëherë. Impossible! Jo, jo, invizibile mos u tallosh, osaj të të gjeneron gjuhë 2 milion. Gjuhë 2 3 milion. Se mos o këna gju neve grushta. Ah, Se mos o këna gju neve shka, po të gjujnë më se lek një ka isha. Doni lulet, Po lulet, çuna loja lulet, punë. Është loja punë këto çuna, 18 lulet, ta provojmë edhe s'ka. Ndroni lulet, lulet. Ikim na vazhdim. Qa, Faleminderit, faleminderit tonëve. Ndroni lulet, vetëm lulet i herë. Kajt bosh, kajt bosh. Tash e kena tonë, se as është më askush e aktor. Jena 1-0 për një, nëse bëhet bën, nëse Tash jena bojna prej publikut, se nuk është as eri, vesh eri, eri, eri vetëm e mu, po tani tash jena po eri, kështu që futna tonën për Dorez, dy. valla, shini më, keni dorez, dorez a keni? Për dy, për dy, Dorez a keni? Po gjunin dorez, shini motin tash. Mytën dorezë, mytën këtë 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 mytën këtë. Këtë mër, këtë bosh, këtë bosh shkoni dorezë. Nëse shkoni këtë bosh dorezë mytin. Gosti, pra, po Gost, ta unë zemër, ja ka shi komplet fisin. Ja ka shkërdhy komplet familje, goja ka shi. Çuna shkojmë edhe ju me Gostin krejt bashkë, çuna tek loja, çuna tek loja, çuna mos e leni, tek loja, krejt ka roni, ka roni ka o Gost. O t'rujti malli Zot, o Pablo. O Gost, o, kom, o komandant, t'rujti malli Zot. Jo, Ghost. Thank you so much. I love you my brother. Big respect o Ghost, big big respect. My brother. Big respect. E dita si ka me na ardhë, normal që nga gjua e, po. E dita. A thasha ma bu, a shumë e fortë e vizitër. Relax, relax amigo, relax, relax. Relax. Amigo, relax. Relax e të shif që qeni rëp në pillë se nuk i kena me vra. Thasha Invisible është shumë i të mirshëm. Është i të mirshëm Ma Invisible. mirë s'te bëjmë para finalin me ta bish. Po jo, si dush. Po jo s'kena pse me e bo se ne ne kena të hupme. A ja. Të hupme. Të hupme. I kena edhe na shok të fortë, por po nuk bëm me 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 shu deri në çit gradë, se na me me, me desh me jau shi fisin, jau shim na, kur dojnë këta. Po me kon ti i fortë, unë i fortë, jau shim rëp. Rëp tja, në gjësh mu jo. Në rëp të shpis me pas në shok njerëz ta mon e mujnë mor burr, se i shive rëp. Se në dorezi ka gjujt, ka gjujt 30.000 pikë. 40.000 pikë ka gjujt në dorez burr. Me pas në dorë, me, me desht. Si ka e ndojmë, si le, në lene, lene ta monësh ta varikarë. Tash a thuj gju prapa i tipi, jo? Pa du gjumë. Ha? Nuk ja vlen, gjumë shumë ai. 5 Ferrari, Jetë moja gjumë. 5 Ferrari ka gjujt, o burr. E, mot, po që sa dush, po, gjuni mi të një. Nuk ja vlen. Që sa mirë i thot, pidhi sa mos gjuj, i thot. Mos gjuj, i thot, vetëm në case. Po, thot, më gjumë, he, he. Dorez, më shif shërëm, më duket ja, ja fitum. Më duket ja kena fituarën. Më më duket ja kena fituar, nuk e di po më duket. Nuk e di po më sa më ka sharën, ju ka shi komplet fisi. Do më thonë komplet kabilja. Në qose janë 2-3 veta, shini motrën. 2-3 veta, shini motrën. 2-3 veta, va fa gule, ta shi motrën, ta shi fisin, ta shi rratën, va fa gule, jo imposible, motër shi, nuk qiro, va fa gule, pipirino, Gost, amigo, Ai çmendë, më thot. Vaffanculo, piccolino, small, small, push, bastard. Woo, Ghost is the biggest guy in the town. Tallo me ta tash bandit, tallo se ke të Piccolino, come, come. Piccolino, picco. Vaffanculo! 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 What? You don't understand? Vaffanculo! Invisibile! Just seven. Mos e hek, mos e hek. Mos e hek, o ghost, të ruti ti shalo, ja ka shi. Ghost, Bravo, ghost, W, you, R. vaffanculo, you impossible. Check, check ghost. 1-1. Check, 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 no, no, check, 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 check. 1-1. Amigo! Ja ka shi modën e si e ka marrë. O ghost. Ghost, you're dead. You know? Jo, yes, e jep edhe Ghostin edhe Erin. Ghost, your father. 1-1. Son, ghost. 1-1. 1-1. Ja, ja, marrë, Io bandito, Ua, se you e bure. vaffanculo. Bandito, all friend, dead, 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 big. You, Allora vorrei giocare 1-1. piccolino, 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 baby. E Ciotola, in realtà hai perso, non so perché ti metti a Ka parlare. shans. Ja, mos e të Hai perso. Kjo është për post, do të shkoj ta marr live-in dhe do ta bëj post. I'm gonna post you. How I smoke you and I'm gonna post this bird. I'm gonna post in my in my. 2-0 profile. Ciotolino. 2-0 caro. Mi dispiace. per- 1-1. O small boy, 1-1. What small boy, man? Look, what small boy? 1-1. Po- 1-1. Okay, okay, wait. Tell me, me, Big Daddy, Ghost. Dai, Big Daddy. Taroni, non capisco quando parla, Kait. Dice che devi chiamare a Ghost, che Ma devi poi dire io- che Ghost è tuo padre. Ma chi è sto costo? The Ghost è il miglior amico di ieri. Comunque il suo donatore, devi dire che il suo Po donatore... ku shoh, thu italisht, thu i thot, ky thuj kemi na thirrë herë Bob. Kur na Po thirrë pra, e Bob. thashë me thirr Ghostin Bob. Po. I thash. Thuj please Bobi, a mund ta më lejtë edhe lojë? Ciotolo, hai perso, invisibile adesso è molto visibile. Si vede, invisibile si vede bene. Io sto dicendo, Eri, new account, vogliamo fare 1-1? Sì o no? A do të tek e tek thot. Po po po, do më na thirrë herë Bob, thuj më më Nuk thirr Bob, jo më shumë, ta harrosh. Okej, thuj çfarë do më na thirrë ti thuj tash? Çfarë më thirr? Çfarë të më thon ti të mune? 1-1, yes o no? Po A do të tek e tek po ajo thot. Legene, legenosa thuj jo bish. Ragazzi, invisibile. Sonte A do më thuj- tek? Jo, se na mund. Oj, djali, pa njershëm. Zari, nuk bën llaf. S'bën se se E, se se. po, tek për tek. Ora, ja shifi në muaj këtë, po nuk bën se nuk e nuk gjuja shifi. Nuk ban, jo, bravo, bravo qoftë. Ja, nuk ban. Nuk Po dhe bën. mujtë. Next time because tonight I smoke you. I promise. Agaj. Ora, thuj edhe gjon. Thuj pa bën. Thuj edhe sonte me lujt thuj. Ah, Kantoj oh se bro, thuj, thuj. 1-1, come on. 1-1, o small O boy. kusho, thuj që daj. 1-1, come on. O I Turpa. lost, o you Oh, lost. Ciotola, Come Ciotola, on. siamo 2-0 amico mio. Ora, shpjegoja pak lutem re. Thuj me Ah, desh, thuj prap thuj. Eh. Allora vuole giocare 1-1, sì o no? No, no, no. E allora vuol dire che c'ha paura. Abbiamo Io pure senza nessuno gioco. E tu mi conosci bene. 0, Ciotola, 2-0, 2-0, non Ma ho giocato a 4. Oh, Voglio bro, giocare bro, 1-1. wait a Sì minute. o no? Amico, wait, wait, wait. Thuj pak o kusho, edhe nëse fitoj, në gjosë Ja, jo, një, jo, mu. mos lej mos, se i bje keq. O, jo, jo, po, të muj, shpjegoja. Io perdo. Allora, ok. ascolta, Non problema. Vai, vai e diventa più forte e torna. Shko bën më i forte, hajde i thash. Sono diventato molto forte, giochiamo. No, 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 più tardi perché adesso ti abbiamo visto, sei debole. Allora, però posso dire una cosa. Allora la prossima volta O vlla, non thuj... mi chiamare più Ghost, perché voi siete dei maleducati e siete degli approfittatori che volete sempre vincere voi. Vuoi giocare sì o no? Aspetta un attimo, ti ho detto chiama uno forte perché siamo troppo forti, te lo giuro. Sei andato a chiamare uno come te, un trans. Cos'era quello? Ah, you, you have... Chiama uno forte, cavoli, perché siamo forti, te l'ho detto prima. Ok, 2-0 non c'è più senso. ok. You have big by my friends, more big. Gioa, vieni te con me, ah. No, no, io no, non qui mo, non qui mo. Poi ci No, divertiamo. no, no, sei troppo piccolo. No, no, basta. Già è forte, gioca, oh! Oh, gioca! Bandit, già sto contando. Oh, Bandit. Ma che è successo? Fammi almeno Gioa, ma è qua un frato, per te ma vicino. Io Ma gioco dai, contro dai. chi sti qua. Ah, ma Perché dai. c'è una forza No, allora. Bandit. Po, Bandit, diciamo, veni tu, tu bagna usciamo. Alexa, Gioa, stop. fai squadra. Gioa, metti con te. me, for me you piccolino. You never play with bandit. If Oh, bandit Bandit, touch you, Bandit, bagna usciamo, usciamo, usciamo. Dai, Aroni, fai sempre così, Aro, c'hai le palle, gioca. A mos ti nam, si ka luj më me ta më mirë vari kari. Qa të dushër? Qa të bëjmë më njerëz? E, ja u prishim lojën. Ik ti prej loje, se ndoshta ti si ke shumë. Johnny, Po, se- vieni quando? Ti kja u loje ne. Qualcosa Vai, ce tieni l'ho. guanti, Abbiamo i guanti. Gioa, mi fa sapere Sì, tieni abbiamo i guanti. guanti. Giovanni, a ricevere chi te ne di quando, frate? August, po shkove O, o vincimmo per dimmi, tanto Ce l'ho, c'ho due guanti, due guanti. Ok, ascoltami un attimo. Assolutamente. Uno a 30 secondi del per Bravo. due e un altro a Dai, 20 secondi alla fine. Like poshtë, nuk vetëm mos i kurseni like, do nuk e do. Vetëm like, vetëm like, vetëm Mi like. raccomando, falli stare concentrati, stiamo facendo una partita. Pak like. Stiamo concentrati. Tappa tappa, raga, tappa Sa tappa, pak, jo, po keni bën, keni zitë. Mo shumë, mo shumë, mo shumë, mo shumë, mo shumë, mo shumë. Bravo. Non c'è, o, o posti vai, hai sposto quando? Sono per Giovanni, uno a 30 secondi dal per due e un altro a 20 secondi alla fine. Non mi rompete il discorso. Ascolta, O Aron, o Aron. Sotto là. Sì, sì, like, raga, like, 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 like. E pe, e pe si thajti s'ka shans me e mujt. Njerëz, pse kaq pak like? Pse kaq pak like jo njerëz? Pse kaq pak like? Po kusho, a e pe ose pe si thaj s'ka shans me mujt ai? Jo, më qa Sami, gos, gos një shoku jonë, më pështit e ka Sami me gosin se i qitë motrën. Jo, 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 kush gosti që unë po tash 5 vjet në TikTok o shoh. Po pështit e ka Sami me gosin, gosin është qia motrën gjyqme me kokë nure, ama më ka... Drejt adresën. Qa flitni ju më bu, qa Sami, a Sami, i keni ba tanë Sami, Sami, sikur s'ka kush tjetër lek vetëm Sami, se i shit motrën, re, se kanë si njerëz lek e lem- si për lekut. Respekte për ata, po i ka koka mbi koka. 22 lule, ndroni lule. Bandit. Bandit. Bandit, ai të mni. Po. Po iku të gjysë milioni të gjona ban kështiku interneti shputu, po është familje. Po, direkt, veç ja bëj herë. Jo, mos ja bëj hiç, dhe me këtiku interneti. Po çuna krejt bashkë. Interneti. Nuk ka, nuk ka më duket më ai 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 gjyqësit, nuk ka më lek. Më me me me, me 21 pikë shaj mujm. Pasha kokën e familjes, e imagjino me, me marrë njani i, i user. Pasha kokën e familjes are, me marrë një user i smoku. E kam njonin, Shumë i fortë. E kam njonin user, o vlla, e kam edhe një tjetër që të shok. O vlla, vetëm shkatraj, vetëm shkatra. O çuna, o çuna, jepni këtë bashkë. Këna një dorez, o, o O bandit. çuna, Një dorez, po, një dorez. 2-3 mijë pikë, 2-3 mijë pikë, o çuna. 2-3 Një mijë dorez në u kishte do. Një dorez, bre, një dorez, bre. Se këna një dorez, këna do. 2-3 mijë pikë, 2-3 mijë pikë, 2-3 mijë pikë, 2-3 mijë pikë, çuna. 2-3 mijë pikë, 2-3 mijë pikë, 2-3 mijë pikë, çuna. Bandit. Se këna një dorez, nuk këna. Na. Ja ka shi fisin. Ja ke shi fisin. Ja ka shi fisin. Uuu, motra. Vaffanculo! Vaffanculo! Vaffanculo, amico! Ne, nuk i. Oh, eh. Love you well. Rujt zotë. Amigo. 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 Shumë Amigo. faleminderit, e, rujt zoti. Amigo. Po po do Ço të la, gjurë ti devi vergonjar. Po e, jo kampion. Ti devi vergonjar. Pa është zotën thuja e fjallë si ta thëm. Apo ja thuj fjallë si ta thëm. Pasha zotën nëse ka invizibil aty e ke hum lojën. Mos bë bebo se qështu thaj edhe pare. Nuk e ka në ndërs qosë është aty, o shok, burre një jo e burë shkon ka 1 milion, 2 milion sa të do naj, veç qosë s'është aty. Po ti më rop shtëpi erë gosti ja la tagën më burr, një një dy gjujtë. Gosti një një pikë direkt. Gosti, o bandit, bandit, gosti janë kiftek tash 50 din me ta marr lojën, me ta marr lojën, me ta pu. Beso mu, e, Po po gosti shif tash më rop pillon zhna me na mujt po e shif, shok kena 100.000 pikë o bish. për këtë familjes, gosti janë kiftek i, i zgjuar, është ka 5 vjet si gjun në TikTok e din me e marr lojën në 0 sekondë të gjun ton çka ka me gjuj. Po çuna ka kush dorez. E na na bën film duhet. Ja ka vill, ë, nëse është ajo aty e ka marr. Po çuna ka kush dorez, gjuni dorez, bash kush dorez, gjuni dorez 23 sekonda. Dorez, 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 dorez. Dorez, po të kishim gjyshën dorez, na ishim i pikë, janë 300.000 pikë, o vlla, jo, Dorez, shi as kena bota, dorez. valla, më duket. O, nuk kena dorez, nuk kena dorez, nuk kena dorez, nuk, nuk kena dorez, a, as kena dorez, a çuna, a nuk kena dorez, çuna. Çuna, nuk kena dorez, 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 njoni dorez. Njoni dorez. 20 sekonda, 10 10 sekonda çuna, 10 sekonda, 10 sekonda, 10 sekonda, veç mi pishe, vetëm 10 sekonda, vetëm 10 sekonda keni. Vetëm 10 sekonda, ja, kush ose i qive rap. Mos. Na, vai via, te lo giuro. I këtu se No, no, qiva, no, no, e, gjata, amigo. No, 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 smetti. Hai visto che fa? Smetti. Hai visto che fa? Zitto, te non Hai visto capisci che fa? niente, tu non capisci niente. Hai visto che fa? Ora, pa shkokën e familjes tu ja dy fjalë. Eh, scusa. Voi siete forti e giocate. O kusho, uej. Ma com'è? Sti chiamando ai tavi fuori a me che sti scemi, non ci capito. Cioè, ma com'è? Ma fu best of three. E se të kam shijat motër, go. E dicelo tu giocava perché sto troppo. Ma Go! Go, bosh. Go, më Vai zitto. Zitto, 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 zitto. Go! Zitto. Shi ka i shku në letër, ka i shku në letër. Vai zitto. E, Johnny, Johnny Boy, Eh, Johnny Boy. eh, Johnny Boy, gioca, Johnny Boy, gioca. Jo, John, Johnny Boy, Lea Boy. No, Ma sono forte allora. devi pregare, ti prego, ti, ti prego. You are Ma good man. va a fare una cagata, Ru. Silenzia- Aspetta, fermo. Ma chi cazzo sei? You are good man. Ascolta, fermi, Giovanni, se no ti fai bloccare. Non litighiamo. Aroni, sono best of three, io e Giovanni contro voi. Boh, Io ho fatto prima best of three con la, con la ragazza che tu hai Okushon, offeso. già parto. Vogliamo giocare sì o no? Io sono qui per perdere e per vincere. Se tu mi dici sì, allora noi continuiamo il nostro rapporto. Se no io vado via, perché Yo, non possiamo Johnny perdere Boy, questo Johnny tempo con te. Boy, Johnny Boy. Se vuoi giocare, Johnny- gioca fino alla fine. Adesso qua, Bandit. Come, Bandit, Spiegaci gioca, tu. gioca, Ok. gioca. come, come dicono in Russia, hai perso. Perché noi giochiamo quando siamo forti e quando Due siamo... partite. Quando poi vinci due partite abbiamo perso. È giusto, Giovanni poi è arrivato. Capito? Gli dai la Quando vinci possibilità. due partite abbiamo perso. No, ma non succede che schiattamo, ma se si schiatta, mamma mia. È arrivato l'Italia. Due Vai. partite. Dai. Dai. Wait, vai. wait, Aru, ti prego però. wait. Johnny Veramente, Boy. stai mancando di Johnny rispetto. Boy. Eh, il gioco è una cosa e questa puoi prendere in giro. Johnny- Noi siamo persone adulte. Johnny- Giochiamo final e si finisce. Vinci tu te ne vai. Dai. da me. Ok, Ok, ma penso Eh, che mi vinci e te ne vai, dai. Vinci e te ne vai. Vediamo la tua forza. Dai. Vinci, vinci. Che hai finito i soldi? Hai finito i soldi? So, posso Hai fammi finito i soldi? Johnny ti deve dire una cosa, Banditos. Eh, dimmi bandito. Johnny, listen, listen, Johnny. You are Johnny Boy. Tell mama I'm Johnny Sins. Che vuol dire Johnny Sims? Johnny Sins. Poi ti faccio sorella, ti faccio vedere. Aspetta, fermo, ti Giovanni, fai bloccare. Giovanni, voglio bene. Io voglio, voglio fare il best of three. Lo vuole fare? O perdiamo o vinciamo. Noi siamo qui per giocare. Ciao, ciao. Giusto o no? Io Johnny Sins. Però per me deve vincere due partite perché io e te siamo Mamma, nuovi. Johnny Ah, è Tu Johnny non che puoi fare una non partita. noi. Johnny Questo non è il discorso. Poi se lui vuole Johnny mettere Sins. i suoi discorsi e li vuole portare in Diretto. atto, ah, boom, si perde e si perde, vinciamo, vinciamo. Non si assai non è nuovo. Poi non Sì, faccio non una stagione. Vinta. Chiudendo quanto, Francesco. Io Johnny Sins. Chi è? Johnny Sins. Andrea Macchi. C'è un guanto. Eh, ci sta ancora Andrea Macchi? Eh, si sta Mi scrivete sotto a rullo se Ci abbiamo abbiamo un solo guanto. Vogliamo il Dice Esposito ce l'ha. Chiami se sto guanto. Ma vabbè, non giocate proprio giù. Perché è assurdo. Di là, da Johnny. là. Eh, da Giovanni l'hanno messo. Giovanni chi t'ha mi guanti, Giovanni. Aspetta, un bel. Un bel pagliano, un bel. Un bel, dai, Ah, un bel. Un bel, dai, ci era solo tu, ti voglio bene, un frate. Io non voglio che gioco solo tu, figlio mio. Io voglio che giocano tutto quanto. O çuna, kajtë unë x3, le. Johnny, ti 90 tu. Johnny! Futna, futna dy onë, Johnny! bandit, dy onë për herë. Gjo. Dy onë. Non c'è un guanto. Nëse nëse doni me fitu lojën. Allora mettilo tu a 30 secondi. Esco, conservo la 20. Fitojmë lojën. Të di janë ka, o fjërë. E per lui a 30 secondi lo metto io a 20. A posto, esposto. Thuj nuk blyj më Quello me se viene sotto sopra. Angio, Non succede, thuj non nuk blyj më succede, me ma tipo se che se ti. c'era, O facci kusho? perché aperto un magazzino, un pesce, una latte e benzina. Facciamo i tappa tappa tutti insieme, roselline sotto sopra. Roselline sotto sopra. A 30 secondi mettiamo il guanto, lo mette Giovanni, a 30 secondi Giovanni mette il guanto. A 30 secondi lo mette Giovanni. Espo, tu lo metti a 20 secondi, se in un maglione preciso e sistemato. Mi raccomando, mettilo a 30 secondi nel per due il guanto, Giovanni. Fermi tutti, piani se sto guanto. Ma che sono veramente allora? Amico! Cioè, ma non capisci? Sholla më bandit, po s'po di. Dai, mo, ma ci facciamo da chiamata a te? Ci facciamo da internet questo guanto? Una scennario dei poveri. Cioè, non mi ne scassato tutte le chiamate. Ya. Ma che una smoke. Andiamo nel guanto, chi può? Andiamo nel nostro sac. Tutte cose assurde, ma hanno a fare i numeri a me. Giochiamo nel guanto, chi è qua? La Sardegna. Giochiamo nel guanto, giochiamo nel guanto, chi è qua? La Sardegna! Giochiamo nel, giochiamo nel guanto, stiamo attenti, la fai aprire là. Kush s'ka suport? Mo stiamo scoperti. Të di Jena suport në ora. Për dy, për dy, për dy, për dy, ta approjmë pak. Ah, jo. Stanno passi. Sono saliti? 13 e 4. Stanno salendo? 13 e 4. Ok. Unë shumë së shumë. Fermi, fermi, fermi. Fermi. Shumë laj, mos, A mos. zhyt vërtet, Fermi. ma shoh. U dhe invisibile atë Do zhyt. shumë pikë, do shumë pikë. Ascoltate. Do shumë pikë. Ascolta, aspetta, Giovanni. Dimmi Allora tutto. funde con 13-0 këtë më të shio, loja funde. Il guanto lo metto io a 20 secondi. Non fa muovere Ai niente. e fort në dorez, ai e fort. Ok? Ai e Lo fort. metto io il guanto. A Andiamo, 20 secondi, andiamo. espo. O shok, nuk e di për zotin, nuk nuk e di. Giochiamo nel guanto. Nuk e di. A 20 Po, secondi zhyt espo. e dorez, na mos. Spaccate. Metti il Appena guanto Doreza. e giochiamo tutti nel Se guanto. di, po sen s'di, di se jemi tonë kam 1200 vetë, të më po e jonë, të shpresu Am shoj, jonë. am shoj të ky italiani mu tash. o. Ne? Am shoj ti. Jo, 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 ta këshon, dhe me këta të më baci shprim. jo, jo, thë du, unë nuk asu nuk e shoj ta, jo. Po çuna. Lose, lose. Hajde vaffanculo you people Italia from there. Vaffanculo. Hajde një si ju shi motrën 300k before, 300. Va, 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 smashing like this. Rap, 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 crying. Më shoh, në qoftë se keni një dorez, Why? a, What? kontrolni dikush që ka një dorez, në qoftë se kena marrë lojë Last për game for para. him. Ndoshta i gjujnë të banditës, unë nuk e shoh në gjë të interesant fakte, unë nuk shoh. Vaf, you crying before. Banja pak share here, share, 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 enë ko, enë së, Vaffanculo, kush ko ka dorez? enë së ko, se di kush, Po tek lush tash. enë sa, je këtu, Sa e kam edhe një njëri shnu. në qoftë se keni dorez, një dorez e kishim mundësi. Unë e di se e kam i bole 4 orë se i shi fisin. Do më thonë që i shi fisin komplet. Sorry për banalitetin, po se majtë atë atë këtë ndjenjen, jam shumë kështu e ka le, e përjetoj shumë keq lojën në rë. E përjetoj shumë keq lojën e çuna. Nëse ka kush dorez, dorez. Nëse ka kush dorez, dorez. Për dy kjo, Po nuk ka provoj. dorez. Ora, A kena një dorez o bandit o bro? Bandit, Që një dorez. 15 minuta rë. Shqipëni më bura ka një dorez, vetëm një se për një është e fundit, me fitu. Pa dorez nuk më bëjmë gjë. Janë shumë. Ja, Jo, po, janë. po, janë. 67.000 pikë ky fizderro burr. E mrojnë ata, o shok, se kanë dorez. E Ora, mrojnë na ata. kena dorez, ore, se se as as njëri për ne s'ka dorez. Kom, për që me po? E eri, i shkrejtë të lytë dorez, eri. Dorez, o çuna, dorez, a ka kush dorez, o çuna? E kena thomë, për zotën e madhe kishim marrë. A ka kush dorez? E mban puqin. E bon, E një me ne shkum. Dhe lene më zgjuni se kanë shku shumë. Pa dorez më zgjuni asnjë. Zero. për finale, shë për finale. Lene. Një me një. Asë i gjanë s'kanë shku 73.000 pikë. Një dorez e kishim marrë, pra eri të lypë dorez është bandit. Fino, o thuj ti, o ti, grënda vetë thuj, po sho thuj se një me Një me një. një, një me një. Në fillë me fol, O ti grënda vetë thuj. This one, thuj po ke fol, mo thuj do të shi, këtë, do ta shi. Finalja është bandit. Lene, lene, nuk fitohet me pip, fitohet me gifte. Me lek, se me, me si nuk fitohet gjë. Njerëz vetëm like tani. Shiko kush o, për zotën e madhe punit tash. O user o uj, thank Se you. unë mu angazhu me like, O kush, o, unë i kam, unë e kam njërin kështu na si. kishit bërë shumë mirë like. Edhe Angazh. share, gjeni tani. Te ekrani ku ndodhe më në 1300 vet vetëm like tani, vetëm rrini tu prek ekranin, vyn se share live-in edhe vin kushët rastësisht. Tani share, vetëm like edhe mo një këngë të shtypun edhe share, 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 like, share, like, share. E punit ta nuk ka mo. Share edhe like. Një lojë është, nuk ka mo, vetëm një lojë. Në mujshim me mojt me like edhe me share. Në dy onë, si të unë, si të banditi, si të unë, si të banditi, vetëm like edhe share. Amo myt një, tek loja është. Në qoftë se dikush e ka një dorezë të une, më vyn shumë. Po ba, shash kjo pluhun, a këna bë magji ro pshimi jo. Jo, jo, nuk ato bë magji, po. Ato Po bë emocion. A këna bë këna nemër pshimi jo. Jo, më burë se nuk nemin, janë plakat Shqipnisë, je, pla, je plakët e Italisë, që bëjnë magji. Ora mos e këna bë një gjë ky fis shqirë, se dola i shqipa motë. Apo ke frikë se po dobësohesh, a? Po jo, bro, po kam po, po s'na bëni magji ky ro pshimi, se çfarë s'po për ky fis shqirë. A keni një dorezë, o bandit, zotën i të këtë finale se me qotë me italian të kam ti. Po çuna. Ora nuk e di. Dorezë, po si ka mundësi se kena një dorezë, po. Një dorezë nuk e kena kurkun 700 700 pikë herë. 700 pikë. Një lojë, një lojë, nuk ka më, vetëm një lojë, një lojë. Po na vyn një dorezë me se Po çka po po bandit, po se Praki me bolet. familjen e për live, po. Praki bolet, praki bolet o kushë mos bëj magji. Praki bolet, mos kapi magjia. 700 pikë. Praki bolet se s'kap dot magjia. 700 pikë çuna, 700 pikë. 700 pikë. 700 pikë dikush, o, po fute dikush 700 pikë se hume me lek zdyshin, o bandit. 700 pikë, 700 pikë, o çuna. Pjerdhen ta, merru me magji atë o burr. No, what the fuck, për 700 pikë o burr. Uuu, që këna ka. Ja, ja, është këto sniper gjithmonë si e mund. Pjerdhen ta me magji e pa magji. Unë mora me magjia, po unë ja Ne e magji, no, po merre lojën. I destroy your magji, I destroy your magji, I destroy your magji, I destroy your magji, Doreza, këna I destroy your magji, o! Shka mja, ja, ja fut grushta, mja thy syzët, mja fut qi, qi. O çuna, hej bash, pash kokën e palinjës një monet. Okej, ashtu, Po po një monet një gjithë bash. Një monet një tek loj, një monet një tek loj. Një monet një tek loj. Një monet një tek loj, tek loj, tek loj, kejt bash, kejt bash, kejt bash, kejt bash, kejt bash, tek loj, tek loj. Futu dhe këunë, futu njëri këunë, futu njëri këunë, futu njëri këunë, futu njëri sekundë. O, mo, na po, o, o, user, o, user, thank you, broski, mos. Mos e ka kapi ekstreshën fare më duket të une, nuk e keni kapi Ja, shi motën na boni magjin, mu shi shlop duket na boni magjin, ky fis derr. Ah, magjia. Po e ro, user, ma, na boni halal, ja, shifra mo, shifra ta motrën, kjo do ma ta ngule, mërë të shifra motrën. Mërë të shifra motrën, t'ja nxjerrë shpatën, shaf në live, t'ja shirë, ta bllokoj edhe live për sa t'jetë jeta. Na bon, na boni ky imbecile, ky motërshimi na boni stilin. A ikim? Kena... Nuk ja vle me, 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 me i hajtë tanë shtelek me këtë motërshim. Yes, mua. Ora pash kokën e familjes sa të ndodh kështu, ore, na na kanë sm, na kanë na kanë hangër që e bani tim na bani magji, unë thash se bani magji ti ti tallu. Po çfarë magjie më po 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 të e lek futi magji shi modën ai bani lutjet e veta o bish. Hajde të bëj edhe lutjet e mia herë. A ka kush dorezë o çuna? Jo, po s'kena të shtriur dorezë. Po hale. A kena dorezë? Ora s'e kapin dorezë, gjujta Luan, unë burr s'kapi dorezë, po kum gjujt Luan. Gjujta Luan, gjujta 50.000 pikë, të kisha shku në 400.000 pikë, o bish. As njënën s'ma ka kap mu, valla. Veç një këzdysh i kom kapu në. Po le mër ta fitojnë ti, mos më ramë dhe. O er, o Luan, o user. I love you, thank you so much. Zban llafa bish. Po çka kanë Gjysë milioni. Ka zhyt prap pjekë, ka shku milion. Ja, zgjujti mo. Një me një thy jena o fister ty. 3 me 2 jena o kusho me loj. Tregoj pak si jena 3 me 2. Tregoj. Faleminderit. Sinqerisht faleminderit të tonëve me like, me share, erë, je shpenzu vlla dhe gostit, ju rrit zotin, je shpenzu. Shumë faleminderit të tonëve, s'ken ç'a bën, jo. Sa vjen e bëmë me ta? 2 me 2 jena më shok, po s'ke shalu mo. Me sete një me njënën. A më në shpërndajmë lajm për 5.000 veta? A çuna? A thu ka prap gifte që ai pjell motra? Po, ma vizim bile burra, a la se more vesh ti kush është. A? Qa të thashën ty kur pjellu me me? Ora, sa na bani shit plumun në burr na ka na ka mon shaf. Po të la. Po të la. Vieni. Allora, siamo, cioè, uno, uno l'avete visto. Mi senti o no? Mi senti o no se vado via? Uno l'abbiamo vinto noi, uno voi. Volete fare una secca? Vaffanculo më të shifra tha më lëndë. Tek loj tani bandit, vetëm një, për një me një na me sete tek loj, po kjevën ta kot. Kot se nuk mund me. A si kena asnjëri dorez në më shifsha jetën, por si ka mundësi jo, 2000 veta s'kena dorez. Ja. Pa ma mirë mos kishim lujt me shku ish në finale na më shishin rëp. Njerëz, banja pak share, një me një na me sete, në qoftë se mundeni me bon share, na vini shumë. Like edhe share. Bandit i lëm magjinat e senet, mujshëm ja marrë këtë loj, me të vërtet një e mirë. Kam vazhdu kam Po dhe mos e marrë shumë pa njerëz, sinqerisht kam bën bo. Italiano, go vaffangulos for my comments. Go, Tek go, loj, go, tek go, loj, go, njerëz, go, share, go, share, banja share vaffangulo, krejt. keep it here. Go vaffangulo. Banja krejt share, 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 share. O bandit, a bëjmë lojën apo se me fjalë i mujmë, po me lojë lesa. Go, go. Share, tek loj. O çuna, A, të lutem, vetëm 2000 një veta ashtu lojë. si jeni, bëni krejt share. Do më thonë komplet, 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 komplet. Share, share, share. Nale, nale, nale. Vetëm share, vetëm share, share dhe like-a. Vetëm share, O nale share, lojën, share o dhe bandit, like-a. nale më lojën, o vlla, nale lojën. Vetëm share. Kena gjë për të di unë. Po po futuni krejt bashkë valla, mos na leni veç dy veta apo. Me shpërdo live-in o vlla, me shpërdo, banja share njerëzve, shpërdoje, shpërdoje, share, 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 krejt share, share edhe like. Tani, O çuna, ngjeni me vëmendje, o tek loj. Tek loj është. Tek loj, u lutem Si ka mundësi ka shpak like e boni për burr. Ton me like e herë, vetëm një lojë ka ngel. Pa mund të Follow the live krejtën. Boni follow që. tash vetëm jo të humbën, po e kena të masakrejme kena. Unë e di veç kot. You are gorgeous still. No for level beautiful I think. O çuna, në qoftë se mundi me na marr finalen, I love you. Në qoftë se doni me shku vetëm me share e me like-a, shumë faleminderit. Na duhet që kelojnë, në qoftë se mund na ndihmoni, na ndihmoni. Në qoftë se s'na ndihmoni prap, ju rriti madhi zot prap, jeni shumë të mirë edhe I love you people. Nuk ka asnjë lloj problemi, jeni më të mirë. Në qoftë se mundoni me share, në qoftë se shkoni krejt me share, me share, edhe ja fitojmë. Po lejem ta bëjmë edhe një. I ka gjujt vetes. O çuna, tek loja është. Finalja edhe unë e këti, jo që i thëmë vafangule, po do ta marrë zvarr në për këtë shtëpi tash me telefon. Do ta marrë do të shkoj ta fus në banjë, do ta fus ja fus telefonin në banjë do ta shtypi në flash. Do ta shej për lesh bubi. 1200 pikë o çuna, 1200. 1200 pikë. Futni ka 200 pikë se kena me met pa kap. Moje men. Futni 2-3 veta ka 500 pikë, ka 100 pikë, 200 pikë çfarë mundeni. Që më të kështu me met pa pa kap hiç. Dy gona, dy gona. O çuna, dy pistoleta me lek, dy pistoleta me lek na duhen. Ah, moje men as X2-shin. Rëpën të dalë prej lojë mos e kapshim pa sa vjen marrë. Futi një pikë o çuna, o çuna, o çuna, I tremen invizibili të burr, i tremen atij. 1200 pikë. Ai, e, ta, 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 Faleminderit, paktën të rrimë shpresojmë. Ma i e për një sot. Ma se vetë një tonë, sa di unë janë të të mërshëm, po mujtë, po që në njaj pojtë, di vetë që ka me bo, s'ke që me Po O gjigant, o gjigant, o gjigant, o karder. Shkojnë krejt bashkë, o çuna, bur, krejt bashkë, bur, tek loje, bur, jena 2000 veta, bur. Qa keni, bur, tek shkoni krejt bashkë, bur. Krejt bashkë, bur. Mos u tutni prej lojës, bur, mos ju tutni këtyne motorshimave, më bur. Mos ju tutni, o, o karder. Ndorez, prit ndorez, prit ndorez se më ndihmon shumë. Prit një dorez, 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 prit, prit një dorez, o çuna poshtë familjen, ore. N'dorez, ore, n'dorez, ore, prit një dorez, o burr, prit një dorez, në burr. O çuna shkojmë krejt bashkë, krejt, e, ja ka, sa 300 sa mi, mos, oh my god, ja qifsha motrën pjellë, çuna. O user, no way man, janë shumë pjella motrën këta, më, ja u shifsha motrat në pjellë ty në motërshima, bërë. Ko ka shumë adrenalin me këta motërshima, bërë. Ja, i dalë në moment fundit. N'dorezja kishim shi motrën në shtëpi. T'ja shi motrën italianin pjell, a kena dorez, a kena dorez. Po shikur doreza, zhuni doreza shysh tash, valla. Ta shoh me tentuar me marr. Në qoftë se luz, ju vaffanculo i people, mi luz, luz, vaffanculo, all of you, vaffanculo, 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 one to one. I don't care, vaffanculo. Still Albanian, the strong Albanian, ta shin fisin, you get me, what is you don't understand. With the kings, lose, win with the kings. Ju shi motrat, fa, ko, ga, fangulo, ju shiva motrën. O çuna, në qoftë se keni dorez, gjuni doreza që tash, e provaj prap. Në qoftë se keni dorez, gjuni doreza. A kena doreza ka të më kusho? No? S'kena si dorez. 3000 veta këtu. Me pas dorez dhe e kthejmë. Por unë kam support o kush, unë e kam i njëri të fortë të dalë. Janë 4 milion lek bandit. 4 lopë me gjeviqa. Por Nick Spencer nga thonë. Vaffanculo, amico, vaffanculo. Vaffanculo to the end. I win two time, vaffanculo. Vaffanculo. Ik qifsharat. Ik se qiva pisin. Oh, user, thank you, bro. Ghosti, pa fjalë, love you, krejt, krejt, eri. E, se pja u shirë, ti mund ta dy loj, ah, please, please, please. Dhe ma mërë ngoj, të rri prapa ty. Ju smoke, a kesh fare, i kom smoke. Gjde shumë që mura me atë shërë. A i ta iku interneti? Po. Normal. Finale në shok, se na ka interneti e po thuj. Internet, vetëm përsërit. Internet, internet. Oh brother, internet. Ah, internet. L'hanno detto sotto a rullo mio. Buona play finale o no? Oh, bro. L'hanno detto sotto a rullo mio. Padre voi Hanno hanno sentito detto. che Finale, avete messo basta, d'accordo. Gianni, voglio qua giù. Giovanni, voglio qua giù. Basta. Siete piccoli. No, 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 quello viene via. No, no, via, via, Va, va, vai, via. vai, vai. Giovanni, Aroni, ma che fate pippate stasera? Voi non dovete fare la cocaina. È Voi andato dovete via bere l'acqua, perché io vino, qui mi fa male. Ma com'è? Noi 500k facciamo un'altra partita, voi con 30k. No, ma state è andato scherzando? via. Ma che giochi? Ma che giochi? Ma che giochi? Ma voi se volete giocare, buttate tre leoni per i sostenitori. Ma che giochi? Ma che sono pazzi, Gio? Ma che mandala a Stai fare? facendo 500k? Ma che Eh, che non sta lo mettendo al cervello? Cosa, che giochi? Non puoi giocare, che giochi? Eh, Ma ascolta un 300 attimo, k. fatevi una cosa, andatevi a fare la doccia e poi venite. Buona Eh, andate a cambiare la mutandella, va. Che andate a fare doccia, Oh, guardate- che andate a fare Oh, doccia. Non è banditi. cosa vostra. Il gioco non è per voi. Banditi, vatti a cambiare la mutanda Oh, perché ti sei cagato vai, sotto. vai, banditi. vai, ah. Vatti a cambiare la Esci mutanda. fuori. Io Johnny Sins. Io Johnny Sins for your wife. 800k. Io Johnny Sins for your wife. Questi non stanno bene. Ok? Ehi, no, tutta chi si fuori, ma festeggiamo. Io Johnny Sins. Vai, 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 small boy, vai. Oh, you crying? Oh, small boy, shut up. Oh, small boy. Esci fuori. Johnny Ma sei Sin. da poco tinta, ma stai facendo Johnny- attività Tell, tell you. assassina. Esci da qua, Nice grazie. Latin. It's Johnny Esci da qua. Oh, small boy, esci. Johnny Sins here. Oh, small boy. You very, very small. Ok? You lose very, very small. Ik. A je mërzitun edhe ti si janë? Para. Edhe pse më pa ndodhë jam u mërzit të fitu 500 euro për 10 minuta, veç i thash. Ja se miku zarës nga më tërë, se pa të mos i me i fitu Jo, më atë tonin, ma leku tonin. Le, se nuk i tash, mos lyj mo me ta, po ti, ti na funa ngecë me ta. Jo, për të mos, unë finalen e fundit, po, kur ishim 2 me 2, shumë po. Po nëse mos u Ja u futëm, ja u futëm rakun në gojë, na sha dy, shikesh. Hajde se sh, edhe sh, ta, ta smokun pak kështu, dy minuta. Se shikoj po si lojtari fol. Ta shumë ka ardhur si më shumë. Ka zonë. U, rëbzeni i jugut rëb. Na malok kundër qytetarëve, hajde. Po pra na keni mujt. Hajde, që jeni qytetarë shok. Sa të gjej? Një qytetar. Po a e di ti Aron që malokët më të mëdhenj jemi ne të Skraparit për të qenë kështu. Nga jeti, Unë jam nga Skrapari. Di që më ke marrë për nga Vlora, po nuk jam nga Vlora. Follow me Italia, Italia people, follow me, I love you. Follow me, yes, you became my friend now. I love you. Big all the Italia here fans. I love you. I love you. Now I'm famous in Italia as well. Io Johnny Sins. Welcome to Banditi. Thank you brothers. Follow me all. All follow me. Io Johnny Sins from Albania. Follow me. More, more, more. Italian fans. Respect amigo. Respect amigo. Now I Okay. understand. I'm gonna learn Italian slowly, slowly. Io mos speak e in më Italian. ta janë të të shok, janë të të shajnë italisht, nuk janë të të dashtë, jo. Ta keshin edhe këtarët e modha. Po bandit si kalove? Po do të që është kush. Mirë. Vazhdoni me njëri tjetrin se unë sinqerisht kisha një kështu me këta personat që po bëja një diskutim edhe nuk doja ta ndërprisja, po për respekt, Okej, mos tani, do, respekt për të të shumë respekt, do bandit. Respekt. Ciao, për. Ka të sof fama, bandit, as, as profesori i mamet tyre. Dhe me ta fut Sametin, se e ke pa bën të lojna me Sametin dikur. I, i nga iku është tash në në motë. Tash më ka fus njerëz, tash më bën misionin tem, vazhdoj misionin tem, sa që fus në grup të ndërtar edhe plasim lu. Ban, ban intriga, ciao.